Zoti largohemi tani politikës, 150 vjet më parë në qytetin e Shkodrës u realizua fotografia e parë shqiptare, që nga ajo kohë një numër fotografësh të shquar të këtij qyteti lan gjurmë në historinë e fotografisë dhe kulturës shqiptare. Artin e fotografisë ata ja trashëguan fëmijëve të tyre duke e kthyer kështu në një traditë familjare. Korrespondenti Pëllum Sulo ishte këtë ditë në studion e fotografisë Nen Shati ku përgatiti kronikën e vazhdim. Studio e fotografisë Nën Shati gjendet në një nga rrugët karakteristike të qytetit të Shkodrës. Në të punojnë tre vëllezërit Nën Shati, trashëgimtar të fotografit të njohur shkodran Angelin Nën Shati, i cili për gati 60 vjet u bë i njohur për të gjithë familjen shkodrane. Ashtu si të gjithë mjeshtrit të mëdhej të fotografisë, Marubët, Picët, Jakovaj dhe Raboshtaj, edhe fotografi Angelin Nën Shati u ala trashëgim fëmijëve të tij artin e të fotografuarit. Na lejme pothuajse me aparatin fotografik që na shoqnoi gjithmonë familjen tonë. Të kenë që baba nuk e hiqte dorët. Kur na u rritme, na djemë që ti u rritme, na laket profesion. Të kenë që është profesion shumë i bukur, të kenë që njerëzit po na donë, edhe na po ecim po mundohna me bo gjanat buka. Leoni thot se në ndryshim nga baba i tyre që nuk arriti të kishte një studio të tijen, ata pas disa vitesh në emigracion kanë arritur të hapin studio në tyre në Shati. Studio jo nuk ashtë kur gjanë krasim me sisi e ngrit e baba studio në natyr ose në familje tona ku fotografote. Bile baba dhe natyrën e ka transformu në studio. Që nga fotografia e parë që u realizua në Shkodër 150 vite më parë nga Pjetër Marubi, Shkodra, thot Leoni, vazhdon të jetë një nga qendrat e njohura të fotografisë. Jena të kënaqën si trashëgimtar të Angelinë Nën Shatit të vazhdojmë me kërku fotografinë e bukur, nga që vetë populli jonë, vetë njerëzit kanë kërkesa në fotografisë të bukur, edhe e vlerësojnë, sidomos që shofën Shkodër, fotografia vlerësohet. Ashtu si mjeshtrit e mëlej të fotografisë shkodrane dhe shqiptare, edhe fotografët shkodranë vazhdojnë të apërcjellin fëmijëve të tyre artin e të fotografuarit, duke shndruar atë në një nga traditat më të njohura të qytetit të Shkodrës. Për zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pëllum Sulo.